Në vënd që të kishte një mbështetje për këtë kategori të biznesit që mbane përsëris me buk mira krye familjare në gjithë vëndin, kryesir zonja në familje që kanë një të ardhur mesatare apo minimale, por ka vendosur të bëj atë që ne kishim paraqitur që kur kaloi ligji korruptiv dhe klientelisti porti Durrësit, që të fal portin aktual të Durrësit dhe me parat e taksa paguzve shqiptar, faza e parë është rreth 400 milion euro, të ndërtoj një port të ri. Pra Shqipëria e ka portin, Edi Rama vendos t'ia fal pa gar, pa asnjë transparencë, një biznesi të përzjedhur ekskluzivisht prej ti, dhe ndërko me paratet taksa paguzve, në vënd që t'i vinte në ndim familjeve në nevoj, shtresës pensionistve, apo biznesit vogël që është në vështirësi, vendos të ndërtoj një port të ri. Si grup parlamentar, ne kemi propozuar gjatë javës së shkuar një projekt ligj për të ardhur në ndim një shtrese realisht në nevoj, që shtresa e pensionistve, cilët edhe për shkak të rritjes së çmimeve marrin masa qesharake pensioni që nuk përballojnë dot jetesën, qoftë edhe të vetën tyren, jo më të gjithë familjes. Kemi propozuar një skem që nëse nuk abuzohen paratë e buxhetit dhe nuk shkojnë për shkak të faljes sporti Durrësit për ndërtuar një port të ri që në vlerë fillestare për llogaritet rreth 400 milion euro, dhe pse na ishte premtuar që nuk do kishte asnjë shpenzim nga buxheti i shtetit, ky fond do të mjaftonte për të rritur dhe për të aplikuar atë skem pensionesh që ne kemi propozuar, e cila e shtrirë në 5 vite çon pensionin minimal, veçanërisht të pensionistëve që ndodhen në zonat rurale dhe marrin sot një pension qesharak, deri në masën 320.000 lekë të vjetra. Çështja e dytë që diskutoi grupi, pa diskutim, ka të bëjë me shqetësimet që kishte opozita dhe që detyruan ndërmarr një aksion në kuvend për rreth 5 muajsh, dhe që lidheshin me ngritjen e dy komisioneve hetimore të rrëzuara në seancën plenare të datës 12 tetor, dhe sigurisht përfshirjen e opozitës me përfaqësuesit që e dëshiron në të gjitha reformat, ligjet e nevojshme për ecurinë e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe ligjet me tre të pestat. Grupi parlamentar ka miratuar propozimet për të treja këto çështje, ku Komisioni i Ligjeve sigurisht ka miratuar vendimin për ngritjen e një mekanizmi dialogu apo grupi dialogu, i cili do të përbëhet nga 6 antarë të ndarë barazi mes grupeve të shumicës dhe të pakicës parlamentare, dhe që merë vendime me konsensusin e të gjithë antarëve. Në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, por dhe të opozitës parlamentare, propozimi i grupit parlamentar të PD-s dhe të opozitës për këtë grup reformash është si më poshtë: Zoti Oert Bylykbashi, zonja Erisa Xhixho dhe vendi i tretë i është dedikuar kolegëve brenda grupit parlamentar që ndajnë një mendim ndryshe mbi zhvillimet në Partinë Demokratike, por duke qënë se respektin ndaj mendimin ndryshe në grupin tonë parlamentar është një vlerë që ja vlen të respektohet, ne sot me propozimin e kryetarit grupit, grupi ka vendosur që pozicioni tret që i takon opozitës tjetë propozim, mund të ma propozojnë në çdo moment, pra përmes sekretarit të grupit, mund të propozojnë një koleg që nuk merë pjesë në mbledhjet e grupit, sepse nda një mendim ndryshe brënda grupit. Dhe antar zëvëndësues në këtë grup dialogu është caktuar zonja Dhurata Çupi dhe zoti Fatmir Mediu.
Ndërkohë që në komisionin hetimor të dhënave të sistemit TIMS, grupi parlamentar ka miratuar si kryetar zotin Ervin Saljani dhe si antar zonjën Lindita Metaliaj, zotin Lefter Gështenja, zotin Aslan Dogjani, zotin Ramadan Likaj, zotin Luan Baci, zonjën Elda Hoti dhe antar zëvëndësues zotin Bledion Albati dhe zotin Isuf Çelaj. Në Komisionin Hetimor për Kontrata e Shëndetësis, grupi parlamentar ka miratuar si kryetar zonjën Albana Vokshi, si antar të këti Komisioni Hetimor, zonjën Zheni Gjergji, zonjën Ina Zhupa, zotin Edmond Spaho, zotin Sajmir Koreshi, zotin Gjelal Mziu dhe zotin Petrit Vasili dhe si antar zëvëndësues zonjën Emilia Kolici dhe zonjën Ilda Lori. Këto ishin dy çështjet kryesore që ne kemi diskutuar dhe marrë vendim sot në mbledhjet grupit dhe që unë doja ta ndaja me qytetarët shqiptar, jam i hapur për çdo pyetje. Debardi Osman Stafa, News 24. Në fakt, ne si gazetar të qëmbullojmë opozitën për rreth 2 vitesh, në këtë sallë kemi pyetur ish kryeministrin Sali Berisha, kreun e rithemelimit, i cili ndodhet në arrest shtëpie, ndërkohë që sot jemi duke zhvilluar një konferencë pyetje përgjigje me ju. Cila është ndjesia, zoti Bardhi, që u jep ulja në atë vend? Pyetja e parë. Besoj Osman, bijem dakord që nuk është hera e parë që un ulem në këtë vend. Që nga koha ku kam qenë sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, në këtë sallë dhe në këtë format, jemi takuar disa herë dhe kam të njëjtën ndjesi si atëherë. Sami Zyraj nga Ora News. Kryesia e Partisë Demokratike ka vendosur të kaloj emrat për kryetar të degëve, ndërkohë që në Lezhë ka kandiduar dhe është miratuar nga kryesia ndër të tjera edhe Gjin Gjoni, një ish gjyqtar kontravers i përfolur shpesh herë nga media, i cili ka vendosur për të shmangur procesit të vetingut duke dhënë dorëheqje. A keni ju një koment dhe një qëndrim në lidhje me këtë kandidim, pasi duhet kujtojmë që kur është përfolur për të kandiduar si deputet, kryetari ose ish kryetari i partisë zoti Lulzim Basha ka thënë se nuk do të bëjmë streja asnjë personi i cili nuk kalon vetingun. Faleminderit. Faleminderit për pyetjen Osman. Kryesia i sam fal. Mund të ishte një pyetje që mund ta kishe bërë dhe Osmani, prandaj ju referova. Edhe pse sektorin e drejtësisë e ke pak më qef ti Isa, kryesia e partisë ka bërë një po themi miratim të vetë kandidimeve apo propozimeve që kanë ardhur nga degët e partisë pa hyrë në emra konkret. Është komisioni i operacioneve elektorale që më pas do të vlerësoj të gjithë kandidaturat e paraqitura nga degët dhe do të bëj miratimin final të atyre që do të futen në garë. Ka disa kritere statutore, por dhe kriteret përcaktuara nga komisioni zgjedhor në partinë demokratike, cilat do të vlerësohen ras pas rasti. Rasti që ju referojni nuk e njoh, për detajet më teshme do duhet, pra nuk është një çështje e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, për detajet më teshme do duhet merrni informacion më detajuar te komisioni zgjedhor apo pranë sekretariatit të partisë. Zoti Bardhi, Mariglen Kume nga MCN. Besoj është mbledhja e parë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike pas lajmeve që kanë dalë për një investim, për një projekt në ishullin e Sazanit. A ka diskutuar grupi rrjedhimisht edhe Partia Demokratike për qëndrimin që kanë lidhje me këtë projekt ose transparencën që është bërë për këtë projekt? Spari nuk ka asnjë të dhënë apo projekt konkret që të marë vëmëndjen që do duhet marë nga grupi parlamentari Partisë Demokratike dhe nga Partia Demokratike. Në parim, ne mbështesim çdo investim
të huaj, por rikonfirmojmë qëndrimin ton që çdo investim i huaj do duhet jetë dhe do duhet miratohet me transparencë të plot, në përputhje me ligjin, me një garë të hapur dhe duke bërë një analizë të mirëfillt se kush janë përfitimet nga këto investime apo nga investimi, një investim konkret që përfitojnë qytetarët e Republikës së Shqipërisë. Pra ne nuk paragjykojmë asnjë, ne jemi Partia Demokratike. Një nga objektivat tona apo alternativat tona është thithja e sa më shumë investitorëve të huaj. Edhe qëllimi fillestar i ligjit për investimet strategjike ka qenë eksaktësisht ky, të thithen investitor të huaj. Edi Rama e përdori atë ligj për të thithur dhe për t'i dhënë projektet investimeve strategjike 5 individëve. Pra duke mos patur asnjë investim të huaj. Pra në parim ne mirëpresim çdo investitor të huaj të investojë në Shqipëri, por projekti do duhet të jetë sidomos kur implikohen pasuri publike, do duhet të jetë transparent dhe projekti të jetë me garë, pra të ketë konkurrueshmëri se kush është projekti më i mirë dhe që sjell dobin më të mirë për interesin e qytetarëve shqiptar. Rukova Dunisha, Televizioni Shqiptar. Zoti Bardhi, kryetari i Partisë Demokratike Zyrtare, zoti Lulzim Basha, ka mbajtur sot një tryezë të quajtur Harku Opozitar Euroatlantik, ku ka pasur pranë ti edhe figurat të tjera të Partisë Demokratike, siç ka qenë presidenti Bamir Topi apo dhe avokat Spartak Ngjela. Si e shikoni afrimin e këtyre figurave pranë zotit Basha dhe këtë tryezë, gjithashtu dhe diskutime që janë zhvilluar? Vetëm Hark nuk pash aty, pash një shigjet teke, edhe unë kam zyrë shtypi që më informon për gjërat që ndodhin. Pra pash një shigjet teke dhe disa bishta. Nuk kam ndërmend të komentoj, cili do është i lirë të bëj çfarë do lloj gjëje që ai vlerëson se është në biti në politik. E vetmja lutje që kam pasur gjatë gjithë kësaj kohe është që ti rikthehet opozitës, pra nuk mund të organizosh tryeza kundër opozitës dhe streti unë ndaj vlerat euroatlantike dhe një nga vlerat më të rëndësishme euroatlantike është që kur të ushtrosh një funksion publik, nuk do duhet jesh i përfolur për korrupsion. Një tryezë që mbledh apo mban në krah individ që ku kanë ushtruar detyra të larta shtetërore, përmenden nga Progress Raporti si të përfshir apo të dyshuar në procese korruptive, as kanë për të qenë ndonjëherë në krah timin apo të Partisë Demokratike. Daniela Maloku, Raport TV. Në fakt do doja të ndalja sa po prap te grupi i Partisë Demokratike Zyrtare, pse nuk i ushlon një vend duke qenë se jeni treguar zemërgjerë dhe i keni lënë një vend në mekanizmin për reformat grupimit të zotit Basha, pse nuk i ushlon një vend edhe tek komisionet hetimore, pyetja e parë dhe po. Faleminderit. Pa diskutim, e rikonfirmoj, grupi ka vendosur që një vënd, nëse dëshirojnë, mund t'ja propozojnë kryetarit të grupit në çdo moment deri sa të miratohen gjatë ditës nesërme dhe unë i qëndroj ati propozimi që i kam bërë grupit sa i takon grupit të reformave. E kam thënë dhe më parë, në opozit ne mundaj mendime të ndryshme për shumë çështje, po për balë kundërshtarit ton politik, do duhet jemi një trup e vetme. Që kështu gjerë rastin të ri për sërisë dhe të falenderoj dhe për pyetjen, edhe njëherë qëndrimin ton që janë të lutur që përmes sekretarit të grupit, ti paraqesin kryetarit grupit propozimin për katës nëse dëshirojnë ta marrin përsipër këtë përgjegjësi. Unë e kam parë si përgjegjësi. Nëse duan ta marrin të përgjegjësi, ne jemi të hapur. Sa i takon komisioneve hetimore, antarët e komisioneve hetimore janë caktuar nga lista e deputetëve që kanë kërkuar ngritjen e komisioneve hetimore. Pra nuk kemi dal jashtë asaj liste. Si rregull, deputetët që kërkojnë hetimin parlamentar i jepet mundësia dhe ngarkohen me përgjegjësi
për të ushtruar kontrolin parlamentar. Pra nuk ka patur aty asnjë paragjykim apo përjashtim. Por i kemi qëndruar vullnetit për të hetim parlamentar e kanë shprehur nëse zgaboj 47 koleg, nga kjo listë për 47 kolegësh janë zgjedhur 14 për të ngarkuar përgjegjësinë e kontrollit parlamentar për të dyja çështjet. Dhe pyetja e dytë zoti Barti, por gjatë këtyre 5 muajve në fakt çfarë nuk është parë në aksionin tuaj në parlament, përplasje me gardën, përplasje me deputetët e Partisë Socialiste, por nuk janë kursyer dhe kemi shon patjetër dëshmitar edhe të përplasjeve që keni patur brenda deputetëve të opozitës, sjell këtu në kujtesë rastin e përplasjes suaj me deputetën Flutura Açka, por edhe me po themi deputeti Dashnor Sula me Kreshnik Çollaku e të tjerë. Pra ka patur raste kur jeni përplasur edhe mes vetes. Dakordsin me socialistët e gjetët zoti Bardhi, a do të kërkoni mbasi shofte edhe një ndjesë publike që përgjatë këtyre 5 muajve nuk janë kursyer as deputetët e opozitës dhe a do të tentoni të kishte mbase një ulje në tryezë edhe me deputetët që vinë nga opozita për të raakorduar aksionin tuaj në parlament? Së pari, kolegët që përmendën janë antar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, janë të lutur të ushtrojmë përgjegjësinë që i kanë ngarkuar demokratët, të marrim pjesë në mbledhjet e grupit, të respektojmë vullnetin e shumicës mbi leadershipin e grupit apo dhe zhvillimet në Partinë Demokratike. As janë përjashtuar nga grupi, nuk ndjekim ne metoda përjashtimi, as kemi ndërmend të përjashtojmë pse mendojnë ndryshe nga 90% e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Së dyti, unë nuk kam patur asnjë përplasje me askënd. Ne kemi patur një aksion në parlament, ta kemi kërkuar dhe është dashur që kolegët opozitarë, pavarësisht se ndani një mendim ndryshe nga shumica dërmuese e kolegëve brenda të opozitës, të respektonin protestën e kolegëve të tyre. Ne kemi patur përballë deputetët e majorancës, kemi dashur të kemi përballë deputetët e majorancës, nëse në episodet caktuara kolegë opozitarë kanë dashur të jenë krah deputetëve të majorancës dhe jo krah deputetëve të opozitës, besoj është koha për ta që të kërkojnë ndjes. Ne betejën nuk e kemi bërë për vete, ne betejën e kemi bërë edhe për kolegët e tjerë opozitarë. Unë kam gjuar kolegun Basha që në verë, po ju nuk ja kujtoni askush, propozoj dy komisione hetimore. E mbani mend apo jo? Komisionin hetimor për fondet në bujqësi dhe komisionin hetimor komisionin hetimor për investimet strategjike, dy komisione që nuk u konkretizuan kur dhe nuk u kërkua kur mbështetja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike apo diskutimi mbi këto dy çështje. Dallimi mes nesh dhe tyre është që ne gjërat që themi i bëjmë realitet dhe nëse pengohemi i qëndrojmë deri fund, ndërkohë që pjesa tjetër e kolegëve, që po i quaj koleg opozitar, i thonë gjërat me kalu ditët e verës apo ditët e dimrit dhe pastaj i len rrugës edhe i harrojnë. Çështje apo aksione që lien rrugës në Partinë Demokratike ka qenë një shkuar, po nuk është as e tashmja dhe as e ardhmja e Partisë Demokratike. Kam gjuar shumë komente unë mbi vendimet e konferencës kryetarëve për të normalizuar marrëdhënien në parlament, nuk kam dashur t'i kthej përgjigje, kam përgjigje për secilin prej tyre, por nuk kam ndërmend të hy prapë tek diskutimi brenda opozitës. Ka një qëllim Edi Rama të na mbajë në atë diskutim. Për fat keq, një pjesë e kolegëve vazhdojnë me të njëjtën lojë, pra nuk flasin për qeverinë, po flasin vetëm çfarë bën opozita, por ata kanë bërë zgjedhjen e tyre. Ne kemi një zgjedhje. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike është në përballje vetëm me Edi Ramën. Grupi është bashkuar, Partia Demokratike është bashkuar, që kështu lojën me luftë brenda opozitës mund ta vazhdoj kushdo tjetër, po jo ne. Ato çështje që ne kemi patur për diskutim sa i takon situatës në kuvend, janë bërë në transparencë të plot, nuk kemi mbyllur në zyra tekene në kuvendin e Shqipërisë për të bërë bisedime. Kemi bërë bisedime transparente në një mbledhje të kryesisë kuvendit me kryetarin e kuvendit të grupeve parlamentare,
kemi marrë një javë kohë si kryetar grupesh për të shkuar me zgjidhje në konferencë kryetarësh dhe kemi shkuar me zgjidhje konkrete në konferencë kryetarësh dhe kemi gjetur dakordsim. Pra ka qenë një proces tërësisht transparent. Por duke mbajtur në konsiderat eksperiencën e tyre, i ven edhe epitete. Por ajo eksperiencë është e shkuara e kësaj partie dhe grupit parlamentar të Partisë Demokratike. E tashmja dhe ardhmja e kësaj partie dhe grupit parlamentar të Partisë Demokratike është që nëse futemi në një betejë, i qëndrojmë deri në fund dhe nuk i lem kauzat tona rrugës. Është e shkuara e partisë dhe grupit dhe që e ka dëmtuar edhe partinë dhe grupin, lënia e kauzave rrugës. Dhe një koment e kam për reformën zgjedhore, me qënë se i mbaron mandati nesër, i kemi lënë 2 vjet ta shtynë për para reformën zgjedhore. Nuk i kemi penguar ne. As ta bindin Edi Ramën, as ti imponohen Edi Ramës, as ta qojnë derin fund përgjegjësinë që i kishte ngarkuar grupi për të realizuar reformën zgjedhore. Deshën të flinin gjumë 22 muaj, të reagonin kur reagoi grupi parlamentar për t'i heqë nga karriket, dhe tani bërtasin, po e dështojnë reformën ata që s'kanë qenë pjesë e reformës. Reformën po e dështojnë ata që për 2 vite nuk bën asnjë punë në komisionin e reformës zgjedhore, nuk nxitën asnjë debat mbi reformën zgjedhore, nuk morën asnjë aksion në parlament për ta shtyrë përpara reformën zgjedhore, po qëndruan në karrige dhe në titull pa bër asnjë punë, pa ushtruar asnjë presion ndaj qeverisë. Ne e dim që Edi Rama nuk don reformë zgjedhore. Secili opozitar të e ka të qartë. Edi Rama don një proces zgjedhor që i vjedh zgjedhjet, i blen zgjedhjet, i intimidon votuesit, përdor administratën shtetërore për fushat dhe e intimidon për votat familjarëve. Ne e dim kush është qëndrimi i Edi Ramës në raport me zgjedhjet. Edi Rama është armik i zgjedhjeve të lira dhe ndershme. Ama ishte detyrë e opozitës që në gjithë të dy vjeçar, spari ta trajtonte reformën zgjedhore si prioritet publik grupit parlamentar dhe të Partisë Demokratike dhe s'dyti të ndërmerrte një strategji dhe një aksion për ta shtyrë përpara reformën zgjedhore. E dështuan me turp dhe do duhet mbajnë koston e dështimit me turp. Ne kemi marrë angazhim për të vijuar betejën tonë për reformën zgjedhore dhe në kohën e mbetur do të shtym, edhe pse u penguam 2 vite që ta bënim këtë, do të shtym sa të mundemi përpara sa i takon reformës zgjedhore. Por në emër të grupit parlamentar, pa diskutim, nuk mund të ri pa shprehur zhgënjimin e thellë që ata që ne i besuam 2 vite më parë për ta shtyrë përpara reformën zgjedhore e dështuan me turp. Po, duke qenë se deklaruat se dështuan në Komisionin e Reformës Zgjedhore, edhe ju, zoti Bardhi, keni një kërkesë kryesore për rikthimin e koalicioneve. A rrezikon kjo kërkesë që në fakt Partia Socialiste ka hedhur poshtë se do e plotësoj? Pikërisht të dështoni edhe ju në negociatat për reformën zgjedhore? Së pari nuk bëhet fjalë për negociata për reformën zgjedhore. Do duhet ketë një proces transparent, jo vetëm për reformën zgjedhore, po për çdo reformë që është e rëndësishme dhe në interes të qytetarëve shqiptarë. Ne nuk jemi shmangur asnjëherë dialogut me kundërshtarin ton politik brenda kuvendit për reforma, ligje apo çështje që janë në interes të qytetarëve. Pa diskutim, në vlerësimin ton, bazuar dhe në atë që ka thënë Komisioni i Venecias në vitin 2020, ndryshimi kushtetues, eksaktësisht nga ata që kishte sot një pjesë për tyre që kishte sot në tryez zoti Basha. Ata kanë votuar për ndryshimin e kushtetutës dhe të kodit zgjedhor, duke heqë koalicionin dhe duke dëmtuar opozitën. Dhe ne gjykojmë që aty do duhet niste puna dhe duhet ishim gjithë bashkë një front, sepse kemi besuar gjithë betejën që kemi bërë në vitin 2020. Dhe nuk mund të heqim dorë nga beteja tona. Dhe aty do duhet niste diskutimi për reformën zgjedhore. Jo, një pjesë, ata që ne e këshim mandatuar për në komision, e nisën diskutimin aty ka këshin lënë kërpëratat.
Ndërkohë që ai s'është diskutimi jon, se kjo parti nuk është parti korporatash. Kjo është Partia Demokratike e Shqipërisë, që në zgjedhjet e ardhshme konkuron për të qenë alternativë qeverisëse. Ne nuk konkurojmë për të patur 4 mandate deputetësh. Ne konkurojmë për të qeverisur vendin. Dhe si parti që konkuron për të qeverisur vendin, do duhet ta niste diskutimin aty ku ishte ngërçi që solli atë rezultat të deformuar të vitit 2021, duke marrë sigurisht të gjitha problematikat që evidentuan zgjedhjet e vitit 2021. Qoftë me përdorimin e krimit organizuar, qoftë me përdorimin e administratës, qoftë me përdorimin e parave të korrupsionit dhe të krimit organizuar në zgjedhje, ky do duhet ishte debati. Shqipëria në vitin 2025 ka nevojë për zgjedhje të lira dhe ndershme, dhe diskutimi do duhet nis eksaktësisht këtu. Eksola Sheu, Euronews Albania, zoti Bardhi, duke i dhënë një vend në mekanizmin e reformave, në këtë mënyrë apo kërkoni ju një rrugë komunikimi apo dialogu me Lulzim Bashën? Së pari nuk i kemi lënë një vend Lulzim Bashës, që t'jemi të qartë. I kam lënë një vend kolegëve që janë antarë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ndaj një mendim ndryshe brenda grupit parlamentar dhe zhvillimeve. Janë krahasot Lulzim Bashës. Dakor, ju i përmbledhni me një fjalë për komunikim publik, është krejt e korrekte kjo që bëni. Po unë dua të sqaroj pozicionin tim. I kam propozuar grupit dhe grupi ka miratuar që një vend në këtë grupin prej tre antarësh t'i rezervohet kolegëve brenda grupit parlamentar të PD-s që mendojnë ndryshe nga grupi, qoftë për qëndrimet e grupit, por janë pakic apo një numër shumë i vogël kolegësh, që për zhvillimin brenda partisë. Si një shprehje e qartë që po ne kemi nevojë për çdo z brenda grupit parlamentar. Dhe kjo është një vlerë e shtuar e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ne nuk jemi grupi parlamentar i Partisë Socialiste, ku flet Edi Rama dhe nuk flet askush tjetër. Ne ballafaqësojmë ide, por sigurisht në fund të çdo procesi respektojmë vullnetin e shumicës, sepse ky është rregulli bazë se si funksionon çdo organizat, çdo grupim, çdo parti politike. Është shumica që në fund vendos me votë se kush është qëndrimi i duhur. Unë nuk e kam mohuar ndonjëherë që me një pjesë prej kolegëve kam komunikim të vazhdueshëm dhe të përditshëm. Unë nuk mbaj qëndrim askujt pse mendon ndryshe nga Gazmend Bardhi për zhvillimet brenda partisë apo brenda grupit parlamentar. I respektoj, janë 7 apo 8 kolegë të cilët i respektoj për mendimet që kanë, dhe sako ka një pakit që ka një mendim ndryshe, ne i kemi rezervuar një vend nëse duan ta marrin si përgjegjësi. Nëse duan ta marrin si përgjegjësi, përmes sekretarit të grupit parlamentar, do duhet të informojnë kryetarin e grupit parlamentar. Dhe absolutisht, unë i qëndroj këti zotimi publik dhe sigurisht grupi parlamentar i qëndron ati vendimi që ka marrë sot në mbledhje. Zoti Bardhi, Armand Rizaj nga Syri Televizion. Si pas dakordësisë arritur në konferencë të kryetarëve, ky nën komision apo platformë duhet të ketë antar nga Komisioni Ligjeve. Po të shohim ne se kush është antar të Komisioni Ligjeve, i bie që i vetmi vend është për zotin Enkeleda Libej, i cili ka dështuar reformën elektorale së bashku me Damian Gjiknurin, pra përfaqësuesin e Partisë Socialiste. Ju keni rënë dakord që zoti Libej të jetë pjesë e këtij nën komisioni apo platforme për ligje që duan shumicë cilësuar votash? Së pari, ne nuk kemi rënë dakord mbi emra. Nuk i caktoj, nuk e do ta caktoj unë, sigurisht qoftë emri është i papërshtatshëm dhe grupi do të shmoj që është i papërshtatshëm, është vendimarrje e grupit. Grupi ka pranuar propozimin e kryetarit të grupit që antari i tretë të jetë nga pjesa e kolegëve që nuk marrin pjesë në mbledhjet e grupit, që janë pakic brenda grupit, dhe nëse duan që dikush prej tyre ta marrë këtë përgjegjësi, do duhet përmes sekretarit grupit t'ia komunikojnë gjatë këtyre orëve kryetarit grupit parlamentar. E përsëris, si shprehje e qartë e vullnetit ton që përpall kundështarit politik, ne do duhet jemi një trup e vetme. Ne mundaj mendime të ndryshme për shumë çështje, por kemi shumë çështje të tjera, madje shumë më shumë se sa ato që na ndajnë,
që mund të na bëjnë bashkë dhe betejën për reformat në dobit qytetarve, për ligjet që janë të nevojshme në curin e Shqipërisë në bashkimin Europian, nuk kemi asnjë arsye pse të kemi ndasi. Dhe në këtë mirë kuptim, grupi ka marrë këtë vendim dhe unë e falenderoj që përkrahu qëndrimin e kryetarit grupit apo propozimin e kryetarit grupit. Ndoshta nuk më kuptuat pyetja. Në bazë të dakordësisë në kënën komision apo platformë i ka antarët nga komisioni ligjeve dhe i vetmi emër që është nga ana tjetër që është dakord me mbledhjet tuaja është zoti Enkelit Alibej. Ju do e pranoni zotin Alibej në këtë nën komision apo platformë? Ermal, nuk ka asnjë rregull të tillë, nuk e di nga e ke nxjerrur. Këtë un vendimin e komisionit ligjeve kam këtu, të lutem që mos kalojmë në detaje krejtësisht të pa nevojshme. Nuk caktoi un emra. Besoj asti nuk e legitimitetin për t'i caktuar 7 apo 8 kolegëve që nuk vinë në mbledhje se kush do jetë përfaqësuesi i tyre. Ne i kemi rezervuar një vënd të mblidhen, atje ku mblidhen, me qënëse nuk vinë në selin e partiz demokratike dhe në mbledhjet e grupit, të mblidhen ku të duan, ta diskutojnë, të nxjerrin një emër nëse duan, dhe përmes sekretarit të grupit, t'ja komunikojnë kryetarit të grupit parlamentar. Ky është vendimarrja e grupit, nuk kemi hyrë në diskutime për emra. Kam edhe një pyetje tjetër. Ju denoncuat aferin e portit Durrësit, por a do ta shikoni ju kërkesën për komisionet i morë për ndryshuar objektin apo për ta çuar përpara këtë çështje për komisionet i morë për portin e Durrësit? Pa diskutim, grupi parlamentar i Partisë Demokratike për çdo çështje që do të shmoj se është i nevojshëm hetimi parlamentar në këtë moment apo në një moment të më vonshëm, do të kërkoj kontroll parlamentar për çdo çështje. Siç ju jeni të informuar, sepse është një, po themi, e dhëmë publike, grupi jon parlamentar, ligjin që fal pronën publike të portit Durrësit, një biznesi pa garë dhe pa asnjë transparencë, përzjedhur në paradhomën e Edi Ramës, e ka dërguar në gjukatën kushtetuse. Të japim kohën gjukatës kushtetuse, të urojmë gjithë që të ngrihet në lartësinë e detyrës dhe në lartësinë e garantit të kushtetutës dhe një prej lirive themelore të çdo shoqërie demokratike, që është liria ekonomike edhe gara edhe konkurrueshmëria mes cilido që dëshiron të kryej një aktivitet caktuar ekonomik, dhe pas vendimit gjykatës kushtetuese pa diskutim do të hedhim çdo hapje, do të çmojmë ne të arsyeshme për të kundërshtuar këtë aferë korruptive, për denoncuar këtë aferë korruptive. Ajo që unë përmenda në lidhur me këtë çështje është që ka patur zotime publike të qeverisë, përfshirë dhe të kryeministrit, që buxheti i shtetit nuk do të harxhonte as 100 darkë për portin e Durrësit, pra portin e ri të Durrësit. Dhe na del nga buxheti i shtetit, që jo vetëm do të harxhoj, por vetëm njëra fazë, ndërkohë që vlera finale është shumë herë më e lartë sa kaq, është plot 400 milion euro. Dhe pyetjen që do duhet çdo shqiptar të bëj është, kur e kemi portin e Durrësit, pse do duhet ja falim një kompanie të huaj pa garë dhe pa transparencë, dhe të harxojmë nga parat tona 400 milion euro për ndërtuar një port të ri? Kaq i pasur është vendi jon? Nëse jemi kaq të pasur dhe kemi në dispozicion për të falur një port dhe ndërtojmë një port të ri me 400 milion euro, të japim 400 milion euro pensionistëve. Të rrisim pensionet pensionistëve. Të rrisim masën e ndihmës ekonomike, se janë familje që jetojnë me 30.000 lekë vjetra për të shtyrë muajin e tyre. Të rrisim rrogat. Pse do duhet ne që të falim një port për ndërtuar një port tjetër? Kjo ishte ajo që denoncova, meqense lidhet me aktin e nesërm normativ. Porvin. Zoti Bardhi, nesër do të uleni në seancë plenare pas 5 muajsh që keni qëndruar në këmbë në mosbindje civile. Do të qëndroni krahas zotit Lulzim Basha në vendin tënd të vjetër apo keni kërkuar rikompozim të grupit parlamentar PD-s në sallë? Nuk kam kërkuar asnjë rikompozim të grupit. Unë nuk kam problem të ulem me askënd, s'kam pasur kurrë probleme tilla, që kështu nuk kam kërkuar rikompozim të asnjë
vendin në kuvend. E përsëris, unë respektoj se cilin antar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Kolegu që ju përmendët është antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. E kam ftuar të vinë në mbledhje, do duhet si rregull të vinë në mbledhje dhe të ushtroj përgjegjësitë e tij si opozitar dhe antar i grupit parlamentar të PD-s, madje sot grupi ka shkuar edhe në një fazë tjetër, edhe pse nuk respektohen vendimet e grupit, edhe pse ignorohet 90% e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, përsëri në kuadër të diversitetit që është vlerë shtuar për këtë parti, i kemi rezervuar një vend të marrin përgjegjësi përballë popullit opozitar. Përmes sekretarit grupit, po e përsëris edhe një herë, përmes sekretarit grupit kanë gjithë shansin, gjithë mundësinë, ja ka dhënë grupi parlamentar, shumica e grupit parlamentar të propozojnë pranë kryetarit emrin e tretë në këtë, po themi, grup dialogu apo mekanizëm dialogu. Zoti Bardhi, në kuadër të asaj që e cilësoni dialog me Partinë Socialiste, a jeni duke diskutuar në lidhje me amnistinë penale dhe a keni ju kushte sa i takon atij ligji? Besoj ju më keni pyetur, nuk e kujtoj cili prej jush. Në parim, ne mbështesim ligjin e amnistisë si një akt human që kuvendi e ndërmerr herë pas here, tashmë që veprimtaria e kuvendit është kthyer në normalitet, pra sa ko respektohen të drejtat e opozitës, çdo projekt ligj do të shqyrtohet. Nuk ka patur asnjë diskutim, e kam thënë edhe më parë, për çështje përmbajtësore. Në atë ligj ne kemi patur një shqetësim publik, nga i cili sigurisht nuk do duhet dhe nuk heqim dorë, që ka të bëjë me vendimet e dhëna nga SPAK-u apo gjykata antikorrupsion. Pra propozimi që kjo kategori të mos përfitoj mbështetet nga ana jonë. Për detajet tjera, të jemi sinqert, as nuk e kam analizuar këtë çështje dhe as ka patur diskutime të kësaj natyre. Sa i takon reformës zgjedhore, a keni ju një platformë për listat e hapura, për votën e emigrantëve, dhe ju konkretisht, a e mbështesni listat 100% të hapura dhe votën e emigrantëve? Sa i takon votës e emigrantëve, besoj jam ndër të vetmit deputet që kam mbështetur me nënshkrim dhe kam propozuar në kuvend ligjin e hartuar dhe propozuar nga shoqëria civile, konkretisht nga diaspora e lirë për Shqipërinë, propozimin e tyre, zbashku me 5 apo 6 kolegë të tjerë të opozitës, e kemi futur në procedurë parlamentare për mes mbështetjes me nënshkrimet tona. Është detyrim që buron nga vendimi gjykatës kushtetuse dhe pa diskutim që e mbështet. Si kundër mbështes, absolutisht listat e hapura, garën brënda partive, pra nuk ka asnjë diskutim sa i takon kësaj teme. Por unë gjykoj që Partia Demokratike, si partia më e madhe e opozitës, do duhet ta nisë diskutimin për reformën zgjedhore, më spari të garancit për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Sepse çfarë do lloj sistemi të aplikojmë ne në zgjedhje, nëse paratë krimit organizuar, paratë korrupsionit, përdorimi apo keq përdorimi e administratës publike apo burimeve shtetërore deformojnë në fund rezultatin e zgjedhjeve, atëherë çdo ndryshim do të ishte i pavlefshëm sako deformohet vullneti i qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Prandaj detyra jonë më së pari gjithë si opozitar është të sigurojmë garancit minimale, nuk po flasim për garanci të një vendit bashkimit evropian, por zgjedhje të ngjashme me ato që zhvillohen në Kosovë, sa i takon garancive minimale për zgjedhjet lira dhe të ndershme, ne do duhet ti garantojmë për qytetarët shqiptar në vitin 2025. 30 e ca vite pas rënjes së komunizmit, ku lejuam proceset demokratike përmes zgjedhjeve demokratike, ne nuk mund kthehemi pas në standarde që në zgjedhje të diktoj krimi, në zgjedhje të diktojnë paratë korrupsionit, në zgjedhje e di çfarë po ndolli, ju e dini, se një gazetar siç marrim ne informacion, merrni edhe ju informacion. Se deri dhe krenohet
për antarësimet e reja në Partinë Socialiste. Po shkoni pak pyesni çfarë terrori po ndodh në administratën publike. Çdo punonjës i administratës publike i shërbimit civil që ka vite në administratë, ka punuar me Partinë Demokratike ku ai qenë qeverisje, me Partinë Socialiste ku ai qenë qeverisje. Kur nuk janë kërcënuar me bukën e gojës për t'u antarësuar në një parti politike. Sot që flasim janë nën terrorin e bandës shtetërore me krye Edi Ramën, që ose të antarësohen në Partinë Socialiste, ose do duhet japin dorëheqjen për t'u larguar nga shërbimi civil apo administrata publike. A mund të jetë ky një vend kandidat për mbashkimin evropian? A është ky një vend antar i NATO-s që kërcënon punonjës 30 vjeçar të shërbimit civil dhe të administratës publike që nëse nuk antarësohen në një parti politike largohen nga puna? Hetojeni këtë. Hetojeni sepse kështu i shërbejmë interesit publik. Këta njerëz që i shërbejnë shtetit shqiptar, që kanë punuar me çdo qeveri dhe do të punojnë me çdo qeveri sako janë profesionist në administratën publike, nuk mund të kërcënohen me bukën e gojës nga asnjë parti politike. Dhe kjo po ndodh sot që po flasim. Ju lutem verifikojeni. Shkoni dhe merrni informacion në çdo agjenci shtetërore, në çdo qytet të Republikës Shqipërisë. Po kërcënohen administrata publike, punojësit e shërbimit civil për t'u antarësuar në Partinë Socialiste. Se ka vënë Edi Rama një objektiv të rrem që pasi ka humbur 200.000 socialistë ndershëm që nuk pajtohen dot që t'i falësh portin një kompanie të huaj që e ke zgjedhur ti duke ngrënë qofte dhe pastaj nga buxheti i tyre çosh 400 milion euro për të ndërtuar një port të ri. Ka socialistë që nuk e pranojnë këtë. Prandaj i kanë braktisur socialistët me kontribut 30 vjeçar socialistët e ndershëm dhe sot po detyron duke kërcënuar, duke shantazhuar me bukën e gojës punojësit e administratës për t'u antarësuar në një parti që nuk është më Partia Socialiste, është partia e një individi që pasi bëri partinë, partit një individi, po tenton të bëj Shqipërinë, Shqipërinë e një individi. Detyra jon është të mos e lejojmë që Shqipëria të bëhet Shqipëria e një individi. Për parti pastaj ta zgjidhin vetë, sa atje ne nuk kemi ndërhyrë në erë dhe nuk ndërhyjmë në partitë dhe zhvillimet brenda kampit partive kundërshtare. Zoti Pardhi, edhe një pyetje pak teknike, por që do të shërbejin në të ardhme për funksionimin e mekanizmit në fakt. Ju thatë që keni vendimin e Komisionit e Ligjeve për ngritjen e mekanizmit. Do të prodhojnë thjesht një dokument politik i cili do duhet kalojnë sërish në Komisionin e Ligjeve për miratim, apo do të jetë një dokument ai që do të prodhojnë nga aty i cili do të kalojnë direkt në Parlament më pas? Grupi diskuton, shqyrton dhe paraqet propozimet në funksion të mbështetjes legislacionit të nevojshëm për ecurinë e negociatave ndërtarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe për ligjet që kërkojnë votim me shumicë të cilësuar. Vendimet merren me konsensusin e gjithë anëtarëve dhe projekt aktet e dakordsuara, pra bën propozime ligjore, projekt ligje, kalojnë në procedurë parlamentare. Zoti Bardhi, në Kel Gjangoli, Klan News. Në fakt, do e kuptoj që ju pasa marë madhi në këto bashkëbisedimet e qeta se atje poshtë si leni rallë njëri tjetrit, po keni gjithë kohën e nevojshme për të bërë çdo pyetje që dëshironi. Po, në fakt do të bëj një pyetje që s'është shumë teknike, por ndoshta është taktike. Ju dëgjoj që po flisni si kryetar grupi dhe për vendimet e grupit parlamentar, por në një moment më duket se po flisni si kryetar partie. A është kjo një indicie për të që pas një viti nga ky vend që jeni të flisni edhe si kandidat për kryeministër? Në cilën pjesë ju perceptuat që unë fola partia e ka kryetarin e saj, pa diskutim që në kushtet e vështirësive që përkalon partia për shkak të arrestit shtëpiak të kryetarit partisë dhe një vendimi absurd për të mos e lejuar të ushtroj veprimtarin e ti politike apo të komunikoj me strukturat e partis, se cili prej ne tjerve në leadershipin e partis kemi për detyr të ushtrojmë përgjësit tona.
por në asnjë moment nuk ditë kem folur në cilësinë e kryetarit të partisë. Kam folur në cilësinë e kryetarit grupit parlamentar të Partisë Demokratike për zhvillimet në parti në cilësinë time si nën kryetar i Partisë Demokratike. Kemi kohë akoma, besoj do takohemi, do e vendosim si rregull që dhe ju mos zieni poshtë kush bën pyetjet i pari. Pas çdo mbledhje grupi do kemi mundësi të diskutojmë me njëri tjetrin dhe do kemi kohë për të diskutuar gjitha temat. Dhe ju folët, kur komentua tryezën e Lulzim Bashës, folët për një person të korruptuar në krah të Lulzim Bashës, mund na thoni se cili është ky person dhe duke qenë se qëndrimi juaj ishte që nuk do të uleshi dhe as nuk do të bashkëpunonit kur me një person që është akuzuar si i korruptuar, si bashkëpunoni me Sali Berishën që është shpallur dy herë non grata dhe me motivacionin se është i korruptuar? Faleminderit. Spari, unë fola për raporte zyrtare të progresit të bashkimit europian, të cilat evidentojnë të dhëna se si në sistemin e drejtësisë në një periudhë caktuar për promovime në detyrë apo transferime në gjykata karriere pagueshin deri në 300.000 euro. Se kush janë personat pastaj përgjegjës për këtë, juftoj edhe ju si gazetar. Juftoj edhe ju si gazetar, po ju i dini emra tani, mos bëjmë teatër me njëri tjetrin, se kjo është gjëja që unë kam bezdi më shumë se çdo gjë tjetër. Gjërat që janë transparente, që janë të shkruar, nuk holla asnjë akuzë, nuk holla asnjë akuzë. Citova një raport progresi të Komisionit Europian. A e keni dëgjuar ju këtë apo jo? Apo e kam dëgjuar dhe kam lexuar vetëm unë? E keni dëgjuar pra, e dakor pra, sa ko e keni dëgjuar, merrni periullën për katse dhe përkoni edhe emrat. Sa i takon çështjes tjetër, unë e kam bajtur qëndrimin tim publik, nuk di të ketë asnjë akuzë konkrete për korrupsion për kryetarin e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Pastaj qëndrime pa diskutim mund të kem unë, mund keni ju, mund ketë cili do, por unë nuk di të ketë një akuzë konkrete me të dhëna konkrete. Faleminderit shumë, edhe punë të mbarë, shihemi nesër në seancë plenare.